Leximi i Ungjillit shejt sipas Mateut. Në atë kohë Jezusi tha: "Ja, un po ju dërgoj por si dele mes ujqesh. Jini prandaj të mençur por si gjerpërind dhe të thjesht por si pëllumbat. Ruajuni prej njerëzve, sepse do t'ju padisi në gjyqe, do t'ju frushkolloj në sinagogat e tyre." Për shkakun tim, do t'ju qesin para sundimtarëve e mbretërve, që të dëshmoni para tyre dhe para paganëve. E kur t'ju dorëzojnë, mos u shqetësoni se çka dhe si do të flisni, sepse në atë moment do t'ju jepet çka duhet të thoni, sepse nuk do të jeni ju që do të flisni, por shpirti i Atit tuaj do të flasë nëpërmjet jush. Vëllai vëllan dhe babai fëmijën do ta dorëzojnë në vdekje. Edhe fëmijët do të ngriten kundër prindërve të vet dhe do t'i vrasin. Edhe ju do t'ju urrejnë të gjithë për shkak të emrit tim, porse kush të qëndrojë deri në fund, ai do të shëlbohet. Mos u akini pra frikën, sepse nuk ka gjë të mbuluar që nuk do të zbulohet, as të fshehtë që s'do të dihet. Çka ju them në errësir, thuajeni në dritë, e çka dëgjoni të thënë në vesh, predikojeni nga pullazet. Mos i druani ata që vrasin trupin e nuk mund ta vrasin shpirtin. Keni frikë më tepër nga ai që mund t'ju ahumb në ferr shpirtin edhe trupin. A nuk shiten dy trumcak për një asper, e megjithatë asnjë prej tyre nuk bie në tokë pa lejen e Atit tuaj. E ju, madje edhe të gjitha fijet e flokëve të kresuaj, janë të numëruara. Pra, mos druani, ju vleni më tepër se shumë trumcak. Kushdo pra pranon para njerëzve se është imi, edhe unë do të pranoj para Atit tim që është në qiell se jam i ti. E ati që me bie mohit para njerëzve, edhe unë do t'i bie mohit para Atit tim qiellor. Fjala e Zotit.